Deputetët e renditur në krahët e Partisë Demokratike që mbajnë vulën, mblidhen sot për të diskutuar emrat e kandidatëve për kryetar bashkie. Takimi do të zhvillohet në Selin e Re dhe aty ndodhet kolegja Ertila Dosti. Ertila, të përshëndes, kush ka mbërritur të paktën deri në këto momente dhe çfarë pritet që të diskutohet në këtë mbledhje? Kjo, Sonila, do t'jetë selia e re e përkohshme e partisë zyrtare, asaj që njohin institucionet dhe që drejtohet nga Enkelejt Alibeaj. Ditën e sotme dhe në orën 16, për pak minuta pritet që të nisë këtu mbledhja e kryesisë dhe grupit parlamentar të kësaj force politike, drejtuar nga Enkelejt Alibeaj, dhe deri më tani kanë ardhur disa prej deputetëve që përgjatë gjithë kësaj kohe kanë qenë në krahët e Enkelejt Alibeaj. Në fokus, ditën e sotme, do të jenë zgjedhjet lokale 14 majt dhe kandidatët me të cilët kjo forcë politike do të përballet në këtë betejë mjaft të rëndësishme për të. Duhet thënë që deri më tani janë kanë qarkulluar disa emra që do të renditen pikërisht për zgjedhjet e 14 majt, do të jenë kandidat për këto zgjedhje, por ende nuk është vendosur nëse Enkelejt Alibeaj do të ketë kandidat në çdo bashki të vendit, apo në disa bashki do ju lihet rrugë e lirë vetëm kandidatve të dala nga primaret e dhjetorit të partisë Sali Berishës. Deri më tani të paktën nga emrat që kanë qarkulluar, por ende nuk janë zyrtarizuar, janë këta. Për Mallakastrën, Enkelejt Alibeaj do të kandidoj Agron Kaplanajn, në Poliçan Florion Qamo, Kuçov Ilirian Kojaj, Kamës Bilbil Bajraktari, Lezh Sander Marku, Kruj Saba Sheta, Dibër Naim Gazidede, Kurbin Gents Doçi, Dimal Dritan Sula, Patos Pranvera Rizaj, Vau Idejes Klementina Drini, Fier Eriselda Zotaj, Librasht Bujar Vreto, Vor Ibrahim Bruka, Korç Gjergji Gjata, Saran Skender Muço, Mirdit Mark Ruçi, janë këta disa nga emrat që kanë qarkulluar deri më tani si kandidat për kryetar bashkë, por që pritet të zyrtarizohet në vijim. Duhet thënë që e hëna 27 marsit është afati i fundit që në KQZ të regjistrohen kandidatët e zgjedhjeve lokale të 14 majit dhe këto ditë do të jenë intensive për Partinë Demokratike për të dyja grupimet e saj për të caktuar kandidatët. E tham pak më herët që nuk është vendosur nëse partia që drejton Enkelejt Alibeaj do të ketë kandidat në çdo bashki, por ajo çfarë dihet me saktësi është se të paktën kandidat për antar të këshillave bashkiake do të ketë në çdo bashki të vendit. Duhet theksuar që më herët, përgjatë këtyre ditëve të fundit, Enkelejt Alibeaj ka adresuar disa thirrje, u ka bërë thirrje demokratëve që të mblidhen në rreth një kandidati të vetëm, por kjo dorë e shtrirë dhe kjo ftesë e Alibeajt nuk është marrë si pozitive dhe nuk ka pasur një përgjigje pozitive nga Partia Demokratike që drejtohet nga Sali Berisha dhe pritet që në këtë zgjedhje Partia Demokratike të dalë në më të shumtën e bashkive me dy kandidat për çdo bashki të paktën. Kjo është situata, Sonila, nga krahu tjetër Sali Berisha do të dalë dhe është më i qartë pasi do të dalë me ata kandidat që kanë dalë nga primaret e dhjetorit, tashmë ka gjetur stre tek Partia e Lirisë së Ilir Metës, po pa logo edhe pa firmën të cilën nuk e mori dot edhe në betejën që pati me KQZ-n edhe Kasin. Po nga ana tjetër duhet theksuar që Partia Socialiste që ka pushtetin është më e qartë për zgjedhjet lokale të 14 majit, ashtu sikurse dihet në pjesën më të madhe, ashtu sikurse ka deklaruar edhe vetë kryeministri dhe kryetari kësaj force politike, në pjesën më të madhe të bashkive do të ketë rikandidime, pra do të jetë pothuajse e njëjta ofertë që vjen nga Partia Socialiste. Ne presim në përfundim të mbledhjes një deklaratë edhe nga kryetari komanduar i Partisë Demokratike zoti Enkelejt Alibeaj për të na bërë me dije nëse ditën e sotme do të kemi një listë të kandidatëve me të cilët kjo forcë politike do të garojë në zgjedhjet e 14 majit. Një pjesë e deputetëve që janë për krah Alibeajt, për gjatë këtyre ditëve janë ndarë në disa grupe dhe kanë punuar në qarqe dhe pritet që nga vëzhgimet, nga puna në teren e tyre, të dalin disa emra dhe pritet që këto rezultate të diskutohen edhe në mbledhjen që do të nisë për pak minuta. Deri më tani kanë mbritur disa deputet dhe ashtu sikurse e tham, mbledhja e grupit parlamentar dhe kryesisë së kësaj force politike të një pjese të Partisë Demokratike të nisë për pak minuta, ku në fokus do të jetë betejë për zgjedhjet e 14 majit.
majt. Po Sonila. Qartë, Nertila, faleminderit për gjithë informacionin që përcollën në studio. Sigurisht që do të kemi të tjera komunikime për të mësuar edhe emrat e kandidatëve që do të jenë për do të garojnë për kryetar bashkie, emrat në fakt që pritet të zyrtarizohen.